Vjedhin si për vazhdet tonë, mi ki vjedh vota se sa tjerë që i vjedhin edhe nuk flasin. Ajo është Se kështu pa thosh po thot, ky është dallimi. Ajo është para supozim, nuk e di që janë vjedh. Po si se E di? tha dhe Demosa që unë e di shka të tillë, nuk kam informacion. O gash, Por, si se din që vidhet brenda subjekteve politike, çdo herë është vjedhur. Këtu nuk ka Çdo herë ka vjedhur, çdo herë ka patur vjedhje brendshme. Këtu nuk ka dyshime Po, se janë vjedhur po, vota. gjitha subjekte politike. Ky ka qenë, ky ka qenë diçka që është rregulli pa shkruar Ideja e vidhet. këtij Pa, e dyshimi tash ku është, gjithmonë ma mirë është me thonë. Po prandaj po them. Edhe gjithmonë ma mirë me rujt demokracinë që shperu në Arbeni. Gash. Edhe Gash, na pretendimet. Abdullahu, edhe kush janë ata të tjerët aty që Peru, unë s'pe kontestoj, Gash, shumë ma këtu mirë. nuk ka dyshime Një padrejtësi, që janë vjedhur një manipulim, një padrejtësi, një Këtu ka manipulim dyshime kush. që janë drejtu votat. Për personat A, caktuar. kjo me zbut pak. Po jo që shto. A, janë se drejtu këto është pak. për Sa to diasporë. shtremt kenë. Po shtremt. Prapë është hajni, prapë është e dënueshme. Nuk është E hajni. no, që tash. Nuk është hajni. Ajo është Zyrtar vjedhje ose kriminale përgjegjës e votave. Që kanë qenë. Tjetërsim i vullnetit të votuesve të LDK-s për Jo, personat mre, e ka caktuar. vjedhje. Ka vjedhje. Nëse vërtetohet nga një gjykatë. Nëse vërtetohet nga Falni, gjykata. duhet me Ama thënë ky gjykatë. zyrtar të LDK-s Cila që kanë gjykatëse? qenë Ah, përgjegjës. problemi. Që Ah, kanë kjo qenë problemi. përgjegjës. Jo që keni probleme me gjyqësorin. Jo, s'ka mune Se nuk i veç. besoj. E keni pas probleme. Si beson populli hiç, Strukturale 90% e prej ka besueshmërinë. fillimit e deri në mbarim, e ju që po mundoheni me kriju gjykata paralele në Kosovë. Kush jena na? Gashi, po gjykat paralel? Pje bashk fajtor, bashk pjesëmarrës, bashk fajtor. 90% nga pulsi i Çka dallon UNDP-s të bëj si Albin Kurti bishi në studio? besojnë sistemit A mundi drejtësisë? ma Po, thoni hajde. ju? Çka dallon zoti Goshi për Albin Kurti që ngojmë çdo ditë në televizor, në radio, në gazetë? Çka e dallon Gashi nga Çka Albin dallon? Kurti? Çfarë Se pyetje unë kjo? po ta jap përgjigje. Kjo është një Kjo është analist në kanalin 10, është kryeministër. Po si po, unë po po s'u pula, unë e pula për mendësinë dhe argumentet cilat i shpalues para neve këtu. Ja, Ka qenë kritik, ka qenë kritik në shumë raste ndaj zotit E Kurti. ke knaqë që tash. Mas pari, mas pari po mendoj që do të më gjetë gjenezën e problemit ku është. Edhe gjeneza e problemit po del që është diaspora. Pra votat e diasporë po është shumë lehtë e manipulueshme. Po jo mara ata hojnat e LDK-s që kanë manipulu Po tash, votat kthemi- janë sot diaspora. Po jo, jo, tash Që ata që e kanë vjedhë letër njoftime, e kanë votu me një dorë. I Tu pas thotin bo pak. pik, tu pas bo A pik. dini çfarë Se? i thoti? Vetëm pak, Matoshi, po. Gash. Pse vetu ka bo i thoti LDK-ja? I thotë. Po u se po shpërthet. LDK nuk është i thotin bark, ti mundesh me janë gjitë këtë Po emër. ty. Jo, Ty tu ka bo. Ty tu ka bo, ty po doket veç. Shiko mu po LDK-ja duket bash simpatike. Përkundër. Pe denoncon hajnat. Bash e mirë po. Po ku, po cila vendin tan. hajna? A? Ku? Cila hajna pi Brana denoncon? vetë vetë. Kujt po thot? Kujt? Devijust. Që ata hajna që për mi shu Ka kart dalë pi ban lutem, ka me dalë. pozicione publike? Se cili që e ka deviju.